sin det tete darsun dans. Un jam hava kelmendim si më dhënëse matematikës. Nga lënda e matematikës për klasën e 6, sot do të zhvillojmë një sinë mësimore, konstruktimi i shumë këndshave të rregullt. Bashkë do të mësojmë të konstruktojmë 3 këndshin e rregullt, 4 këndshin e rregullt dhe 6 këndshin e rregullt. Këtë një sinë mësimore e gjeni në librin bazë Matematika 6, faqe 77. Të kujtojmë, çka quajmë shumë këndësh? Dhe çka quajmë si përfaqe shumë këndshe. Figurën që formon vija e thyër dhe e mbyllur e quajmë shumë këndësh. Pjesa e rafshit e kufizuar nga vija e thyër e mbyllur, duke përfshirë dhe pikat e kësaj vije, quhet si përfaqe shumë këndshe. Cili shumë këndsh është i rregullt? Shumë këndsha të rregullt janë ata shumë këndsha që të gjitha brinjët dhe këndet i kanë të barabarta. Konstruktimi i shumë këndshave të rregullt mund të bëhet edhe duke shfrytzuar programin softverik GeoGebra 5.0. Këtë program mund të instaloni falas nga interneti. Këtu po ju jap një link ku do gjeni udhëzime për përdorimin e programit. Në YouTube, GeoGebra Classic 5.0 for Beginners. Të konstruktojmë 3 këndshin bara brinjes me gjatësi të brinjes sa gjatësia e segmentit A. Konstruktimin mund të bëni përmes vizorës dhe kompasit, kurse unë po ju prezentoj konstruktimin përmes GeoGebra-s. Unë kam pregaditur konstruktimin e 3 këndshit barabrinjës përmes programit GeoGebra. Konstruktojmë 2 pika A dhe B dhe në përto segmentin e dhën A. Pastaj konstruktojmë rrethin K me qendër në pikën A dhe me rreza AB dhe rrethin L me qendër në pikën B me rreze AB. Prerja e këtyre radhëve është pika C. Bashkojmë pikat AC dhe BC, të cilat paraqesin brinjet e tre këndshit. Tre këndshi ABC është bara brinjes. Prerja e këtyre harqeve rrethore cakton njëkohësisht edhe pikën D. Prandaj themi se detyra i ka dy zgjidhje, tre këndshi ABC dhe tre këndshi ABD. Detyra e dytë, të konstruktojmë katër këndshin e rregullt. Katër këndshi i rregullt është katrori. Këtë konstruktim do t'a bëjmë përmes programit GeoGebra. Tur ju prezentoj konstruktimin e katrorit përmes programit GeoGebra. Konstruktojmë segmentin e dhën AB. Marrim një rreth me qendër në A me rreze AB dhe rrethin tjetër me qendër në B me rreze AB. Duke i ditur se katrori ka këndet e drejta, konstruktojmë këndin e drejtë te kulmi A. Prerja e kraut këndit me rrethin cakton pikën D. Pastaj prej pikës D konstruktojmë rrethin me qendër në D me rreze A dhe prerja e këtij rrethi me rrethin e konstruktuar nga pika B përcakton pikën C. A, B, C, D janë kulme të katrorit. Në vazhdim të konstruktojmë 6 këndshin e rregullt. Tani do të shohim konstruktimin e 6 këndshit të rregullt përmes programit GeoGebra. Marrim një pikë O dhe konstruktojmë rrethin me qendër në pikën O me rreze R. Pa e lëvizur kompasin, prej pikës A konstruktojmë rrethin, i cili kur të pritet me rrethin e parë cakton pikën B. Pastaj prej pikës B konstruktojmë rrethin tjetër me rreze sa brinja e shumë këndshit dhe caktojmë pikat C, D, E, F me radhë. Prerja e radhëve përcaktojmë pra kulmet e 6 këndshit dhe i bashkojmë këto kulme në mes veti me anën e segmenteve. Kështu kemi fituar 6 këndshin e rregullt A, B, C, D, E, F.
Mendimin e këtij shqicit mund të ndrojmë madhësinë e segmentit sipas dëshirës. Detyra për punë të pavarur mund të konstruktoni 3 këndshin barabrinjes, 4 orjen dhe 6 këndshin e rregullt me mjetet për konstruktim. Miru pafshim!